vetë zonës. Duke qenë se ato janë nga pamjet që kemi mundur të sigurojmë nga vendi i ngjarjes që ndodhemi në këtë moment, më dallohet qartë në fakt një top tokë e punuar, është një tokë në fakt e cila është pak le të themi në përmasa e vogël, por ndodhet në kufi me pjesën hyrëse të parkut të Kepit të Rodonit. Nga informacionet që e marra deri në këtë moment, në fakt nga drejtori i KMT-s na bëhet me dije se rreth një muaj më parë për rrethimin e kësaj toke të kryer nga ana e përfaqësuesve të kishës, ka nisur një situatë konfliktuale me ditë dy pronarëve që pretendojnë pra të kenë certifikatën e pronësisë të tokës, pra bajram ka çuditë dhe përfaqësuesve të kishës franciskane të zonës. Ndërkohë që një muaj më parë, për shkak se është verifikuar që ekzistojnë dy dokumente për të njëjtën tokë, pra certifikata pronësie, por me emra të ndryshëm, është bërë dhe pezullimi i punimeve për rrethimin e kësaj toke. Ndërkohë që duket se deri në këtë moment nuk ka pasur asnjë përgjigje nga ana e institucioneve shtetërore për të vendosur një ndarje të kësaj toke, se cilës pali i përket në pasdites në gjatitës së djeshme. Në fakt duket se ka nisur një konflikt midis të dyja palëve, pasi pronari i cili pretendon që ka tokën, pra Bajram Kaçuli, ka ardhur në tokë dhe ka konstatuar disa shtylla dhe rrjeta të vendosura në këtë territor, ndërkohë që kanë qenë punimet e punonjësve të kishës franciskane të cilët vazhdonin, pra ndërkohë që ka nisur dhe një konflikt në vendin e ngjarjes midis palëve, i cili ka agravuar në përplasje fizike dhe më pas janë bashkuar dhe persona të tjerë të cilët pretendojnë pra se kishin të drejtë të vazhdonin në rrethimin e kësaj zone, pavarësisht se urdhri nga ana e inspektoriatit kombëtar të mbrojtjes së territorit ka qenë që punimet të përfundoheshin deri në daljen në një dokumenti i cili do të verifikonte se cilës pal i takon toka. Kjo ka çuar në një konflikt ku ditën e djeshme janë përplasur një grup njerëzish, ndërkohë që policia e Manzës ka konstatuar se janë konfliktuar me sende të forta me njëri tjetrin në Kepin e Rodonit për motive për tjera arrestohen në flagrant 8 shtetas të cilët janë përqirë në këtë ngjarje ditën e djeshme, ndërkohë që janë bërë në pranë nga shteta si Bajram Kaçuli, Erion Reka, Orgito Reka, Ylli Reka dhe përfaqësues kishës, shteta si Frrokut, Antonio Lazeri, Paldota, Martin Lazeri, dhe është shpallur gjithashtu në kërkim shteta si Besnik Toma, i cili në momentet që është zhvilluar konflikti dhe përplasja fizike me palëve të cilët kanë qenë duke goditur njëri tjetrin, shteta si Mkjal ka hapur zjarr në ajër, mentohet nga ana e policisë nga dëshmitë që kanë dhënë personat e përqirë në konflikt. Këtë gjë, pak me sa kanë thënë palët në dëshminë e tyre, shteta si Mkjal ka kryer për të neutralizuar konfliktin që po ndodhte në ato momente, pra për të kryer dhe shpërndarjen e personave të cilët ishin përfshirë të gjithë në këtë konflikt, por personi në fjalë është ende në kërkim, pra pasi ka mundur të largohet forcave policore pas ditën e djeshme, të cilat kanë mbërritur në këtë territor me një herë pas një telefonate të kryer nga shtetasit që ishin duke u konfliktuar. Po mirë, përfshirja e ish deputetit Mark Frroku, ke informacione pse është ndodhur dje aty, është përfaqësuesi kishës apo jo? Në fakt nga informacionet pa fakt që na vijnë edhe nga ana e dokumentacioneve na bëhet me dije se shteta si Mark Frroku është përfaqësues i kishës franciskane të zonës dhe se ka qenë pjesë në grupin tjetër, pra të cilët janë konfliktuar në vendin e ngjarjes që ndodhen në departamente, pra nëpërmjet pamjeve që kemi sjell mund dallohet edhe toka e cila është e punuar në një pjesë të saj dhe ndërkohë është tentuar të bëhet dhe rrethimi i këtij territori, por që duket se ka mbetur le të themi në mes puna për shkak të zhvillimit të punimeve nga ana e inspektoratit kombëtar të mbrojtjes së territorit, pasi kanë rezultuar dy certifikata. Pra deri në këtë moment nga konfirmimet që ne mund të kryejmë dhe nga burimet zyrtare pranë institucioneve shtetërore, Bashkia Durrës, Prokuroria e Durrës, Gjykata, Drejtoria Vendore e Policisë dhe Inspektorati i Mbrojtjes së Territorit, na deklarohet se në fakt konflikti lidhet me rrethimin në këtë territor i cili ka dy certifikata pronësie në emër të dy shtetasve të ndryshme. Mirë, okay, faleminderit Al, do të jemi sërish me ju në të tjera lidhjet drejt për drejta për të marrë më shumë informacione dhe detaje të tjera shtesë sa i përket këtij konflikti që agravoi ditën e djeshme me 8 persona të arrestuar, një person i shpallur në kërkim pasi ka qëlluar me armë zjarri në ajër dhe në vendin e ngjarjes është gjetur një gzoj. Gjithçka, siç shikohet në këtë foto, ka lindur ky konflikt për çështje pronësie dhe mbi vendosjen në momentin që ka nisur rrethimi i kësaj parcele toke në fshatin Shetaj në Kepin e Rodonit.